Përshëndetje, sot du me fol për dashurinë që ka pas Hashim Thaçi me këta të LDK-s para 6-7 vjete, 10 vjete. Çfarë dashnie kanë pas mes vete, sa të shiten patriota të bashkum kishe LDK, PDK. Veç ngone, shka thojnë. Ju jeni arsyeja që rëni të. Zoti Veseli, Zoti Thaçi, Ngone. ju jeni arsyeja që me detyroni të qëndroj ende në këtë parlament. Ndoshta e ndjeni fitimtar veten në këtë betejë, por do të shihemi në finale. Por një gjë dua t'ju garantoj. Ngone, ngone. Të gjitha ato mjerime që ja u keni shkaktu qytetarëve të Kosovës, për gjitha ato shantazhe, për gjitha ato manipulime që i keni bërë, ju po me detyroni të qëndroj këtu deri se t'ju shoh juve prapa grilave. Ju aty e keni vendin. Veç t'ja nali pak. Tha ju po më detyroni me qëndru këtu deri sa t'ju shoh prapa grilla. Ky është, pe dini kush është, Anton Quni, i pas ka pas thonë Hashim Thaçit, Kadri Veselit e shto me ren. Tash quhen këta të PDK-s edhe akuzojnë Albin Kurtin, kinse Albin Kurti pas ka bo gjykatën speciale. Se Albin Kurti pas ka qu në burg atje ku janë, e nuk e kanë qu këta njëni tjetrin, a din? Po Albini ka qu, jo, jo keni qu krejt njëni tjetrin e keni qu. E shka është ma interesant, Si në Kosovë. Pse po e them? A di çfarë dhuna po jep për familjen teme? O axha im të nderum, ka qenë në burg me Azem Sylën të nishën. Është i burgosur politik 3 vjet i burgosur. Agim Selmani është axha jem. Dëgjo. E keni marrë zanat shiku, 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 kom ju ngi shik këtë mandat, keni me shku deri në fund. Edhe komisionin e tusë edhe gjitha. Veç atër, edhe me media, në mënyrë transparente. Dëgjo, veç atër, mos bë cip, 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 muj të rjek. Mos bë qëndro deri në fund. Dëgjo, mos manipulo me plak të njerëzve edhe me hajni, se njëri nga ta je ti. Shko pa dit ku dush, se je shpips dhe je i pasjellshëm. Je pa dinjitet. Cip, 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 cip. Fjalën shyqyr Zotit që nuk të kum dëgju. Qatë gazin losjellës ngojta kisha shti. Tjetër sen s'kisha mujt me ba, veç ata po. A e përdor me gojë shumë? Der në ditë sotit s'ka dal njeri me sha, as ty nuk kisha. A i njët kush janë konë edhe kush janë PDK edhe LDK. Deri dje, këta janë akuzu me njëni tjetrin për vrasje, për hajni, për shpionazh, për gjithçka që është e mundun që ka mujt me ekzistu në Kosovë, këta janë akuzu me njëni tjetrin. Kur pisho sot, vllazërim bashkim, PDK, LDK, a di po ma gërditin gjithë shkafin, po ma gërdit edhe televizionin, po ma gërdit edhe politikën, po ma gërdit edhe presidentin, po ma kryeministrin, gjithçka që vjen prej partive politike, po ma gërditin burr kur pisha sot PDK, LDK bashk. Si me pas kon a din këta vllazni pej nane pej babe. O dej dje s'kan lënë sen bre pa i thonë njëni tjetrit. S'kan lënë sen pa akuzu njëni tjetrin. Edhe sot, kur vje puna te Albini, a nja kanë pas të mirë të përbashkët, që për me shki këta dy partë janë konë të njëjtë, a din, bashkëpunimi me listën serbe a konë i njëjtë. Si PDK, si LDK, i kanë prit vallaj 4 tetor me ardh pej Beogradit me a bon qeverien, i kanë prit 4 tetor me votu presidentin, me votu kryeministrin, me bo parlamentin, se s'moshin, se s'kishin vota. A qëta kanë të përbashkët këta, PDK, LDK, prej kur është liru Kosova deri me sot, që canë e kanë përbashkët. Bashkëpunimin me shki këta e kanë pas kështu 100% të mira, dhe të fort. Nuk janë, s'e kanë pas fort gajle, që tash po i vjen kogja ranë, e di që Albini nuk pi merr ata në qeveri, e këta po thonë qysh tash Albini s'pi merr, e na i kena marrë atëherë, se këta i kanë pas, pas në qeveri nja 20 vjet, e di. Mo, apet nuk ka, nuk ka, s'ka dert, hajde bre, krejt, krejt po ja falim. Po mu çu LDK-ja, mu çu PDK-ja me dalë kundra Mitrovicës, kundra territorit të vet njeri që e shtin kontroll 17%, edhe me dalë të Kukavicat, Pevaqicat me dalë kundra Mitrovicës veriut, që sot kontrollohet cep më cep, edhe këta me dalë kundra asojna. Qa mu po po më habit o burrë. A din s'po muj me me paramendu qysh ka mundësi një shqiptar, për shembull që i thet veti shqiptar e ka emnin shqiptar, edhe del kundra Albinit thet nuk është mirë shka është tu ba Albini në veri atje. Sa sa tu ba Irani. Veç ligjin pe zbaton i ka qit kufit atje ku janë ku e kanë venin, policia në vend vetin, kush don me punu mirë kush nuk don kufinin çel e ka le të hec, kërkush me zor nuk e nal me me jetu kërkonin në Kosovë. Mundet me hec edhe shkon ka ka ardh shkon nuk është problemi i Albin Kurtit a rrin a s'rrin. Po këta janë qaq të këqij, që janë konë qaq të këqij, që 20 vjet kanë vjedhë e kanë sakatu popullin, sot dalin e të shesin moral qëta të njëjtit njerëz a din cim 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 u akuzojshin për vrasje, për hajnie, për gjithçka mes veti. Me, me dokumente, s'po foli unë, s'pe futi kot. Këtu janë që ata i kanë thonë, pe fqes me, me video, me za, s'pe tham unë sot, që valla po shpike diçka, jo, jo, unë veç pe tham ato shka, çka kum ni deri sot, sen t'rejt nuk jam tu thonë. A më, më, më mordh e më më shit patriot sot, nuk, nuk shkon, a me ardhë më më thonë mu, jo po, ani kur po vinë do pevaqica të opozitës, e po më thojnë ti je kundra UÇK-s, jo, bre, kundra UÇK-s je ti që ke vjedh Kosovën në emën të UÇK-s, jo, unë që s'kom marrë asnjë cent, kurrë në jetë tem, veç ka i kom dhonë. Ti je kundra UÇK që ke bo 60.000 veteran. Ti je qaj që sot edhe mbron qat njeri që ka bo 60.000 veteran, sot del e mbron. Ti je kundra UÇK-s. Që kjo është realiteti. E ju tani në komente mundi me shkru shka doni. Po nejse ju përshëndes e kaloni mirë deri në videon tjetër të ardhme. Ky flamuri rrnoft Kosova, rrnoft Amerika, rrnoft Albin Kurti. E ju të opozitës se kena për dert se tash 60% jena me Albinin.